Dashnia është gjithmonë e frytshme, edhe ta tham këtë gjë, ora që të mos e harrosh. Nuk vjen prej realitetit njerëzor, por është dhuratë e Zotit. E çka është e ti, asnjë gjë nuk kthehet dur bosh. Ndaj më e vërtetu këtë gjë, mos u nalë te vedja, sepse është kullaj me pa frytet e vedja, është kullaj me pa efektet e dashnisë të vetvetja. Por shifin në tjertë, në persona që ki dash, që i ki majt në kra, në persona të cilët ju ki ban, jetë mirë që i ki dash pa kushte, pas i gjatë tjetër. Në ta të lutem, shko shif frytet e dashnis. Janë gjana që qilin, janë gjana që dalin, janë busjeshjet që shifen në ftyrë, janë harmoni që duken në realitetin e syve, janë dritë që shkëlqen gjithmonë, e shumë e shumë elemente tjera. Shifi frytet e dashnis në tjertë. E ta tham këtë gjo që ti besosh dashnis derin pike në fundit.